Shqiptar, a jena shqiptar? Na jena jena diaspor. Na jena jena fol shqip show. Mirë mbrama, ju përshëndesim nga show Fol, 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 shqip. 2000 vjet krishtërim të shqiptarëve. Ata që janë shqiptarë në Kumanovë janë shumë të fortë. Bashkimi i kombit shqiptar bëhet kur bashkohen kokat e kombit, kur bashkohen njerëzit intelektualët, kur bashkohen njerëzit që e udhëheqin shpirtnisht kombin. Cilët janë po, momentet më të rëndësishëm në historinë shqiptare? Unë hala besoj se muzikën mund shumë mirë me kombinu edhe me këtë profesionin që kam qëtash. Jam atje, kur ash për tok, ku m'ke godit mas ultim bot, jam e shishen e dashnis, tavolinën e mërzis. Oh, baby, come and let me get to know ya. Just another chance so that I can show that I won't let you down or run. No, I won't let you down or run. 'Cause I could be the one. Kështu që erdha në Zvicër edhe i herë fillova me njerë me apliku me atë idenë teme që mas një muj, 2 muj, maksimalisht 3 muj veç dhe të filloj me punu, edhe aty e pash që realiteti është pak më ndryshe. Do me thonë, pat lloj-lloj refuzime, besoj shumë janë konë të bazume që po vika prej Kosove, a e din gjuhën. Po për detyra fëmija është me i menaxhu rrjetet e shumë firmeve të Zvicrës. Fol Shqip, çdo të shtunë, duke filluar nga ora 20 në Radio Televizionin 21.